marrëveshja Kosovë-Serbi mund të zbatohet vetëm kur të kalon e këshillë sigurimit. Dhe këshillë sigurimit janë Shtetet Bashkuara e Amerikës, është Britania e Madhe, është Franca, është Rusia dhe Kina. Si antarët përhershëm. Si antarët përhershëm dhe të tjerë. Kjo është politikë e fuqisë. Dhe orientimi jonë drejt Amerikës, përveç rolit, kontributit dhe emocione pro-amerikane, ka të bëjë edhe me këtë. Marveshja Kosovë-Serbi nuk mund të zbatohet nëse deputet e kuvendit Kosovës dhe kuvendit të Serbisë e që ndorën, por nëse antartë e këshillit e sigurimit i thojmë po një marveshje tilë, nëse ne duham që Kosovat në atrasohet në KB dhe të mbyllë me këtë temë. Kjo është arsyeja pse ne kemë kërkuar vazhdimisht dhe mendoj që ka qenë drejt dhe duhet kërkohet edhe në tarmën që të ketë koordinim evropian-amerikan. Pa koordinim së shtarita si që? Dhe së dyti, mandej nëse amerikanët, evropianët mund bënë kompromiset të tjera me të tjera të këshillë sigurimit dhe neve në bje mirë, kjo është në regullë. Së dyti, është të vërtetë që Zoti Thaçi, si president, ka pasë qëndrime për korrigjim të kufirit, i ka thonë publikisht në Prishtinë, i ka thonë konferenca tjera. Por qëfar tha Zoti Bolton në intervistin e ti të famshme dhe se pat asë një fjali në librin e ti, se këto libri unë e mora shpejt asho. Që nëse dy vëndet bjen dhe akord për nërës? Po, qëfar tha Zoti Bolton, ke kjo. A i tha që ka pas një inisiativ, po nuk ka pas plan, nuk ka pas harta dhe nuk ka marveshje, e tha dhe Zoti Grenell. Tash këto rëfimet tona... Një inisiative kujt ka qënë? Inisiativa dihet që ka qënë e Zotë... Vëtëm të përfundoj, inisiativa për qëndrime publike ka qënë e Zotë i thaë që po produkti final në formë marveshje, në formë harte, në formë gjdo gjë ka qënë e mbyllur, ka qënë rëfim i njëzve në Prishtinë, në Tiranë dhe kudë tjetër, të cilët kanë supozu se diçka atil pëndohë.